inklusive 6 Bundesligaspielen heute fast. Janë luajtur takimet e parë të Kupës së Gjermanisë ku nuk ka patur surpriza. Të gjitha skuadrat që luajnë në Bundesligë kanë fituar me lehtësi përballë kundërshtarëve të tyre. Wolfsburgu, kampion në fuqi, ka fituar me rezultatin 4-1 përballë Stuttgart Kickers. Rezistenca e vendasve nuk ka zgjatur shumë. Pas 4 minutash lojë, ushqyrit kanë kaluar në avantazh me Max Kruse. Përpara përfundimit të pjesës së parë, Wolfsburg ka dyfishuar shifrat me anë të holandezit Bas Post. Në 45 minutat e dyta, ekipi i drejtuar nga Dieter Hecking ka gjetur dhe golin e tretë me Kevin De Bruyne. Shkurtimi i rezultatit do të vinë në minutën e 80 pas një goli të Badiana, ndërsa në minutën e 86 Bentner ka shënuar dhe golin e katërt për Wolfsburg. Edhe Schalke 04 ka fituar me lehtësi përballë Duisburgut me rezultatin 5-0. Blut mbretëror kanë kaluar në avantazh vetëm pak minuta nga nisja e takimit me anë të Huntelaar. Franco Di Santo në minutën e 32 ka patur mundësinë të shënojë nga pika penalltis, por nuk ka qenë i saktë. Megjithatë, pjesa e parë u mbyll me rezultatin 3-0 pasi për Blut mbretëror ka shënuar Nastasic dhe Gajs. Në 45 minutat e dyta Schalke ka shënuar edhe dy herë të tjera me Di Santo dhe në fund me Leon Goretzka. Bayer Leverkusen ka mundur 3-0 me Odesta e Lotte në një takim i cili ka folur vetëm për ekipin e aspirinave. Stefan Kislin ka shënuar golin e parë, ndërsa më pas për Leverkusen ka shënuar Çalhanoglu dhe Lars Bender nga pika penaltisë.